Me thonë, me shpreh. Këngëtarin. Hola señorita, dis-moi si tu Kategoria e filmave. Puna me fëmijën e parë dhe shohim se cili është ai. A se so Ylli Gjend, çto? Po, Ylli këtu. Qa? I fari fari. Qa e zoni në tak, lutem? Shumë i bona. E, veç pak. La la la. Po shas sa dush të s'pedim. Kongën për dim, për dim këngëtarin. Shumë i bukur në ndrrë. La la la. Tek me vësë më mirë. Señorita is Shtëpe më shpat, shpat, shtëpe më shpat. Shtëpe. Kush e Shtëpe kënon? Do vllashka. të ditë kush e kënon. Shtëpe më tani. E dinaj, më shtëpe si përzi. Shtëpe më shtat, shtëpe më se din. Qemin e din. A e din? Po kongë për të parë. Me shpreh. Këngëtarin. Miley Cyrus nuk është Miley Cyrus. Ka pikë e para këtë kategorie për të Kategoria. Kategoria. Señorita. Camila. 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 Camila më fulla. Camila dhe señorita. Japin pas pikë këtyre se këta e boqën me Miley Cyrus. Pse të shtyp pra? Pse të shtyp? Kena pun javën tjetër zëmina. Kamila është.